Qeveria e Kosovës synon tua dyfishoj mëditjet deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Për çdo seancë dhe çdo mbledhje të komisioneve parlamentare, deputetët pritet të marrin nga 297 euro përveç pagës bazë 148 euro. Sipas llogaritjeve me këto ndryshime, një deputet mund të marrë madje deri në 3000 euro në muaj. Në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se ky projekt ligj duhet të kundërshtohet nga vetë deputetët. Një pjesë e konsiderueshme e tyre kanë edhe të hyrat që janë jashtë punës së deputetit, nga veprimtaritë të tjera të cilat ata i ushtrojnë, dhe kështu që puna e tyre në kuvend nuk është një punë të cilën ata e kanë si primare, dhe po ashtu kohën të cilën ja dedikojnë punës në kuvend është më pak se një punë me kohë të pjesshme. Dhe për këtë arsye konsiderojmë që rritja pagave të deputetëve është e paarsyeshme dhe nuk duhet të ndodhë. Grupi parlamentar i vetëvendosjes është kundër rritjes së mëditjeve të deputetëve. Mendojmë që është e papranueshme që deputetët përveç domethënë që kanë aktualisht paga të larta dhe privilegje të tjera, të i rriten ende mëditjet për seancat plenare dhe komisionet parlamentare. Pra shumë e çuditshme fakti se si deputetët së pari marrin shtesa për seancat e kuvendit dhe komisionet parlamentare, për shkak se ata e kanë pagën që është ndoshta 4 ose 5 fishi paga më e lartë se sa ajo mesatare në vend. Deputeti i PDK-s Shaip Muja ndërkaq është për rritjen e mëditjeve të deputetëve. Marrë në krahasim me shtetet tjera, pagat e deputetëve të Republikës Kosovës nuk janë ato pagat të cilat as se tregojnë identitetin, as krenarin e as përgjegjësinë për të prezantuar interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës. Prandaj shoqëria civile nganjëherë huq, jo vetëm nganjëherë, por shpesh herë huq edhe interesin e prezantimit vet. Në LDK ka edhe zëra kundër rritjes së mëditjeve të deputetëve. Puna e deputetëve të mbështetet që edhe të jenë më afër edhe të qytetarëve të Kosovës, edhe të shoqërisë civile, edhe të partit interesit, po edhe komunikimit me jashtë. Mendoj që më tepër do të më fokusohen në aspekte tjera, domthonë të ngritjes kapacitetit të deputetëve edhe punës më frydhënëse të deputetëve, sesa të ngritjen pagat aspektin e të ardha personale. Në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se deputetët në Kosovë paguhen dukshëm më shumë se kolegët e tyre në shtetet e rajonit. Kur e them këtë, bazoj në një hulumtim që ne kemi bërë për deklarimin e pasurisë të deputetëve, dhe aty shohim që deputetët kanë diku rreth 5 milion euro të kursyera para në banka, që është një tregues që ata nuk kanë nevojë për paga shtesë, për shkak se me këto mund të kursejnë dhe përmbyllin shpenzimit të tyre mujore. Mesatarisht një deputet nga buxheti i shtetit në vit merr diku 23.000 euro. Instituti Demokratik i Kosovës ka paralajmëruar se do t'i ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore për të kundërshtuar këtë rritje të pagave për deputetët, ashtu sikurse ka bërë edhe për pensionet suplementare të cilat gjykata kushtetuese i pati shpallur kundër kushtetuese.